Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka njoftuar se Prokuroria e Qarkut Beogradit ka dhënë leje për tërheqjen e trupit pa jetë të Fatona Erizit i vrarë në Loznicë të Serbisë. Avokati i familjes së Erizit Arjanit Koci, mbështetur nga zyra ndërlidhëse e Kosovës në Serbi, ambasadori Jashari po kryen procedurat e tërheqjes së trupit të pajet të shtetasit të Kosovës nga morgu i Loznicës për t'u sjellë në Kosovë, thuhet në njoftim. Rreth procedurave të mëtejshme mjekoligjore të identifikimit dhe verifikimit të trupit të pajet të shtetasit të Kosovës nga institucionet të Republikës së Kosovës do t'ju mbajmë të informuar. Paraprakisht avokati i familjes Ajrizi, Arjanit Koci, tha për Albanian Post se personi vrarë në Serbi më datë 19 korrik është Ajrizi, i cili dyshohet se një ditë më herët kishte vrarë një polic serb dhe pati plagosur edhe një tjetër. Ky fundit që është arratisur nga burgu i Smrekonicës me 6 korrik, ndërsa nga policia e Kosovës kanë arrestuar 2 persona si të dyshuar se ndihmuan të arratisej. Ajrizi u dënua fillimisht për vrasjen e një ushtari rus kur ishte 15 vjeç, dhe gjithashtu për disa veprat e tjera penale. Ai u dënua për një rast të tentim vrasje, 3 raste të vjedhjeve kryesisht të pjesëve të veturave dhe 2 raste të keq përdorimit të veturave. Me 24 janar 2008, vendimi i dytë gjyqësor për Faton Ajrizin ishte marrë nga gjykata e atëhershme e qarkut në Mitrovicë. Ai u dënua për 2 vepra të grabitjes armatosur që sipas gjykatës i bëri në bashkëpunim me dikë tjetër në vitin 2006 në Skënderaj. Në vitin 2019, gjykata themelore në Prishtinë kishte dënuar Ajrizin për vrasjen e tentativë.